Një, Gertin dhe Esmanë, e martuar prej vitesh, gruaja e re dashurohet dhe janë mbath me të dashurin e ri. 2. Në një qytet të vogël, Gertin dhe Esmanë ishin martuar prej vitesh. Ata ishin një çift i zakonshëm, që kishin kaluar shumë sfida së bashku. 3. Por, gjërat nuk ishin më të njëjta për Esmanën. Kishin kaluar vite dhe ajo ndjeje e mërzitur në martesën e saj. 4. Gerti, i përkushtuar në punën e ti, nuk e kishte vënë re ndryshimin në sjelljen e Esmanës. Ai vazhdonte me rutinën e ti të përditshme, pa e ditur se çfarë po ndodhte. 5. Por Esmanë ishte duke ndjenjë një boshllë. Ajo kishte filluar të ndjeje lënë pas dore nga Gerti dhe kërkonte diçka më shumë. 6. Ndërsa Gerti ishte i zënë në punë, Esmanë kishte filluar të flirtoj me një burrë më të ri. Ai ishte i dashur, i kujdesshëm dhe i kishte dhënë atij ndjesinë e dëshiruar. 7. Esmanë dhe burri i ri, Artani, kishin filluar të takoheshin fshehtë. Ata kalonin kohë së bashku dhe ndjenjat e tyre për njëri tjetrin po rriteshin me çdo takim. 8. Esmanë tashmë ishte e dashuruar me Artanin. Ajo dëshironte të ishte me të dhe ta lindte Gertin. 9. Ndërkohë, Gerti nuk kishte asnjë ide se çfarë po ndodhte mbrapa shpinës së tij. Ai ishte gëzuar në punën e tij dhe e mendonte Esmanën si gruan e tij të dashur. 10. Por ditën tjetër, Gerti zbuloi të vërtetën. Ai pa Esmanën dhe Artanin së bashku dhe zemra e tij u thy. 11. Ai nuk mund të besonte se gruaja e tij e dashur ishte duke e tradhtuar. Por ai nuk mund të mohonte atë që kishte parë me sytë e vet. 12. Gerti nuk dinte se si ta trajtonte këtë situatë. Ai ishte i tronditur dhe i dëmtuar shumë. 13. Ndërkohë, Esmanë dhe Artani vazhdonin të takoheshin fshehtësisht. Ajo nuk e dinte se Gerti e kishte zbuluar tradhtinë e saj. 14. Por ditën tjetër, Gerti u përball me Esmanën. Ai e pyeti për Artanin dhe ajo u trondit. 15. Esmanë nuk mund të mohonte më. Ajo e pranoi se ishte e dashuruar me Artanin dhe dëshironte të largohej me të. 16. Gerti ishte shumë i tronditur nga lajmet. Ai nuk mund të besonte se gruaja e tij e dashur donte të ikte me tjetrin. 17. Ndërsa Gerti përpiqej të përpunonte lajmin, Esmanë filloi të pakojë gjërat e saj. Ajo ishte e vendosur të largohej me Artanin. 18. Gerti ndjel dhimbje të thellë. Ai nuk dinte se si ta trajtonte humbjen e gruas së tij. 19. Esmanë dhe Artani u larguan së bashku, duke lënë pas Gertin i cili ishte i shkatëruar. 20. Gerti u përpoq të gjejë mënyrën për të përballuar dhimbjen. Ai filloi ta pranoi realitetin e re. 21. Ai filloi të kuptoi se Esmanë nuk ishte më e tij. Ai mund të ndjeje i dëmtuar, por ai nuk mund të ndryshonte realitetin. 22. Gerti filloi të reflektoi mbi veten dhe martesën e tij. Ai kuptoi se kishte neglizhuar ndjenjat e gruas së tij. 23. Ai kuptoi se kishte qenë aq i përqendruar në punën e tij saqë kishte harruar të kushtojë martesës së tij. 24. Gerti filloi të kuptoi se ai duhej të ndryshonte. Ai duhej të merrte përsipër përgjegjësitë e tij ndaj martesës së tij. 25. Ai filloi të reflektoi mbi gabimet e tij dhe vendosi të ndryshoi mënyrën e tij të jetesës. 26. Gerti vendosi të përqendrohej më shumë në veten e tij dhe të mësoj nga gabimet e tij. 27. Ai filloi të punoi mbi veten e tij, duke u përpiqur të mbush boshllukun që Esmanë kishte lënë pas. 28. Ndërkohë, Esmanë dhe Artani ishin të lumtur së bashku. Ata kishin filluar një jetë të re së bashku. 29. Por, Esmanë ndjeu një ndjenjë të brendshme të fajit. Ajo ndjeu faj për Gertin dhe për atë që kishte bërë ndaj tij. 30. Por, ajo kuptoi se kishte kaluar të gjitha kufit dhe nuk mund të kthehej më prapa. 31. Ajo vendosi të qëndrojë me Artanin dhe të përpiqej të harrojë të kaluarën e saj. 32. Por, ajo nuk mund të harrojë Gertin dhe sa i dhimbshëm kishte qenë ndarja e tyre. 33. Ndërkohë, Gerti po e pranonte realitetin e tij të ri dhe po përpiqej të mësonte nga gabimet e tij. 34. Ai po ndryshonte mënyrën e tij të jetesës dhe po përpiqej të gjejë lumturinë përsëri.
35, Gerti po mësonte se si të përballoj dhimbjen dhe se si të përparoj pas humbjes së gruas së tij. 36, ai po mësonte se si të jetë I fortë dhe si të përballë sfidat e jetës. 37, Esmanë dhe Artani ishin të lumtur së bashku, por ajo ende ndjeu ndjenjën e fajit për atë që kishte lënë pas. 38, por, ajo po mësonte se si të përparoj dhe se si të haroj të kaluarën e saj. 39, kjo është historia e Gertit dhe Esmanës, e një martese që përfundoi dhe e një dashurie që filloi. 40, në fund të fundit, kjo është një mësim për të gjithë ne se çfarë mund të ndodhë kur neglizhojmë ndjenjat e partnerit tonë dhe si të përparojmë pas ndarjeve të dhimbshme.